Ndërkohë sonte kemi dy ndeshje, Spanjë-Gjorgji dhe Angli-Slovaki. Pritshmërit, kush mund të dominojë dhe të kualifikohet? Tani unë Spanjë Gjorgji, patjetër Gjorgjia është surpriza e këtij kampionatit, ka bërë ndeshje fantastike, ka lojtar, ka një portier që unë sinqerisht domethënë ka surprizuar, nuk e njihsha se kisha parë më parë. Me imci e kam fjalën kështu. Një portier fantastik dhe Spanja do ta ketë vështirë ti shënoi atit, pavarësisht se Spanja ka lojtar ekstraordinar, i themi ne, domethënë do të mos ta do të kraut ja u djathë kraut majt me Morata në qendër me Rodri. Domethënë është një skuadër për mendimin unë e kam vënë që në fillim si favorite kryesore për ta fituar bashkë me Francën, për ta fituar këtë kompeticion. Dhe unë shoh Spanjën që do t'ja dali pa diskutim. Në kraut tjetër pastaj është Anglia që pritet që të dominojë. Është favorite absolute. Raklit, falenderoj që ishe me ne. Ishte kënaqësi si gjithmonë. Ju uroj një ditë këndshme.